si të shmangni pagjumësinë. Në darkë është më mirë të shmangni nga përdorimi i kafeën dhe çdo produkt tjetër me përmbajtje kafeine. Në vend të kafes përdorni një gotë qumësh të ngrohtë. Gjumi është ushqimi i trurit dhe trupit njëkohësisht, madje shumë i rëndësishëm. Për të pasur mundësinë që të bëni gjumë sa më të mirë dhe të shëndetshëm, aplikoni disa gjëra të thjeshta si ndryshimet në ushqim apo në aktivitetin fizik. Dieta e përshtatshme. Rregulli numër 1 në këtë drejtim është konsumi një mëngjesi të shëndosh, një dregë mesme dhe të hani një darkë të lehtë, madje sa më herët me qëllim që stomaku të mos jetë shumë i rënd, çka të cënonte cilësinë e gjumit. Shmangni kafen. Në darkë është më mirë të shmangni nga përdorimi i kafen dhe çdo produkt tjetër me përmbajtje kafeine. Në vend të kafes, për shembull, pini një gotë qumësh të ngrohtë. Sa më shumë ushtrime fizike. Ushtrimet fizike kanë një ndikim pozitiv shumë planësh për organizmin. Ndërmjet të tjerave, ato ju mundësojnë dhe shkarkimin e stresit të ditës dhe rrjedhimisht do të jenë një ndihmë shumë e madhe dhe në shtrat. Dhëm gjumi e përshtatshme. Ajo duhet të jetë para së gjithash e pastër dhe e dekoruar këndshëm dhe me një temperaturë të pranueshme. Gjithashtu sigurohuni që dhoma e gjumit të jetë e errësuar kur shkoni për të fjetur. Nëse kjo nuk është e mundur, mund të praktikoni dhe maskat e gjumit.